Lini muçkat vetën gjoni çuçkat. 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 Mirëmbrëma, telespektator të nderuar dhe mirë se na keni ardhur në episodin e tretë të Natkastit Po Çuçka. Mirëmbrëma nipi mi e faleminderit që ndani kohë të na ndiqni. Mos harroni të vazhdoni të na bëni subscribe, like në TikTok, në Facebook dhe në Insta. Gram. Një përshëndetje për ju. Mirëmbrëma çuçkatator të dashur dhe të gjithë ju që na ndiqni ditën e diel në ora 23. Vazhdoni të na ndiqni se s'kini çysh shefni tjetër send. Ha ha ha. Mu kina ra keq. Mu kina ra keq. Sosën vipat. Sosën vipat, ai është koha jo. Dhe le të filloj festa. Hajde. Për hajde, na që. E për si kini qenë be burra jeni më Mirë, mirë, mirë. Si u kam? Shumë bukur dukeni. Fa, o, faleminderit, Se e faleminderit. din kjo është ajo përpara që e bëjsha non stop. Po më vërtet bukur dukeni. Vallaj, Faleminderit shumë. Alili duket me shkon mendoj me perden, kjo me falta, kjo me vija. Ajo është syri juaj i cili qëllon bukur, mendoj. Ashtu? Ne, i na që ashtu si kina qenë. Për ndryshe te këto live ndryshe dukesh ama këtë televizia kur e ndron Ajdari atë Ha? ekranin, duke si ai hoxha ke Samanjollu. Që kanë zort ato njerëzit. Zort natën e deri në orë, vetëm mjekrat mungon, ashtu. O, o, Kur zëm këm dalë pi xheneti, pak e ndët kem prapë. Ma ish puton ato. Ose, si gjeli Mingjës Kasperit, ai i madhi. Ai budall që jo? Nuk budallt më thonë ashtu. ama Pak më ashtu është. Kasperçe. Ma shirë, ma shirë sës. Shërsës. Faleminderit, faleminderit. Po më duket vetë vetja si dëni kuzhinier kështu. Ai shefte, një muhabet i thae me Ki 56 me një herë. 78 epitete. Kaspere, gjali Mingjës Kasperit, e ku e di që sa ma njolli, hu, hu, që Ma me ke Samanjollu. Ka zort, s'uni pagu e borxhet e në delu, atë. Pak. Në respekt e shumë në disponim dukeni të dashur çuçkatator që shokona. Po, se festojmë? Prap feste? Po, e feste. fillojmë Kalzoj. e fillojmë episodin festiv. Festiv, domethënë, po. Episod nisin festat. Po, pisot nesim festat e në mo do marojmë, do marojmë kur do marojmë ne. Do marojmë ne festa. Ë, po, festojmë, kalzo, Ali, difta. Por, sot Kalzo se kena- kalzo më fort. Triple festa kena sot. Triple fest. Ose 3 në 1, Po, ose trivo si edno. në skafja. Po, ma e bëjmë reklamën. Da, s'ka lidhje. Si do qoftë, kemi tre festa, mendoj festa Qoqaj. jemi shtet festiv, festa Një qoq. festën qoqaj? Jo, Diftoj me ki. Festa Kush o festa? Festa Qoqaj nuk e njeh? se njoh, Do ta çoj linkun në Instagram. shoma, do njoftohem. Thuhet se ajo e ka shpik këtë çokoladën e Dubait. Atë me badem? No, ka të me fëstëk. Me o, me festën. Po me. Mo, më thasha çokoladën tjetër të Dubai. Nuk e di a ka provuar. Nuk e di. Se di çish ka shpik, Si po do si do qoftë. qoftë. Vazhdoj. Është epizod festive. Pasi Prandaj jemi të lumtur. Po, po. Cilat janë festat? Dy pika, tak tak. Kemi tre festa. Festa e parë personale jona është se çuçkat sot i mbushin një vjet e një ditë. Au, ua. Sot para 366 ditëve. Në 365, çuçkat e shpallën episodin e parë, ku në të cilën na shkoi interneti, na ra NASA. Po, po e shkoj interneti. E man mend? Po, interneti. Ishte E, që shkina sfiduese për ne, pja dje, ja ja ku kina mrej, me optiçki, 1000 me 1000, interneti, të një kamera, e. Pike e në atë me internet me sim karta ka të shumta, ta po, ngrejmë. No jemi avanso. i na avanco, i na drejto, shiqir zotit, Nuk thonë kot si cëlla gjorë në spi një garazhës vogël. Një shoqë jem thonë të s'ka gjo pi garazhës. kush ka nëjë pi garazhë, ato ma bete janë pi garazhë, s'ka nëjë ata asnjë s'ka Ama nëjë ne pi garazhë. nesëm pi podrumi. Po, ala i na po drum ne. Po, nuk do ik, nuk duket. Nuk e ka ti parë një herë. Gjym gjym cimi. Respekt për festën e parë. Po, Festë e ditë kush është? Feste ditë është dita e 7 marsit. Ose për ndryshe, dita e mësuesit. Mësuesit shqiptar. Qoftë mësues, qoftë mësuese. Po, mësimdhënësit parë shqiptar. Ashtu. Po festa e tretë. Festa e tretë është festa e 8 marsit. Oh. Dita e veshterkave, më fal. Mo bali. Mo bali. E ngatrova, më Pse fal, bali? telespectator A të din ti, a e Po. din se çish dhe Te komentet, e në nona jote, gruan e motrën. Te i drejt të të shoh mund të mërzitet kur t'i shofish komentet te të të gjërë për t'i sa. A e dini ju se sa mërzitet ki kur ka komente negative të dashur spektator? Mërzite, shte. E shkuar e harruar. E shkuar, e- më ka shtavet mo. Hiç, hiç nuk mërzitet, rrëmi. Me thonë festa e tretë është festa e 8 marsit. Dita e gruas, është e bie, po. Vetëm shqiptara, mbar Ndërkombëtar. ndërkombëtar. Që do me thonë se ne kemi tre festa, një personale, një nacionale, Dhe një internacional. Internacional. E vërtetë. masi ju jeni maraklit festa. Festa. Festushëm. Kini merak festa. Po i kina merak e në shtetin e kina festive. E ke pas është sa, sa festa ka shteti Sa jonë. festima ka Maqedonia. E Sa në festima njëfte? Sa festima një. I njoh një 4-5 festima. 4-5? Po. Po, bravo. 4-5, te 4-5, unë pjetë festima buen. Një 3, 4, 5. Nejse, me që i njihni shumë festima, ne kini merak festat, të vu pes ka një pyetje personale unë. S'ka problem. Që të nesim pikë festë e parë. Pse e festoni një vjetorin e çuçkave? Pse duhet ta festosh ti një vjetorin e çuçkave? Një vjetorin e çuçkave. Po, pse? Po, është e thjesht. Mendoj, festojmë një vjetorin e çuçkave, pasi që janë bë 365 ditë që i kina nis ne çuçkat. Kimi sebe. Kina një sebep, do të thonë, sebepi është se u bë një vjet. Një vjet. Njeriu qere kur vjen, qet Facebook u bë një vjet qere. Një vjet, urime Me për 5000 kilometra, servisin duhet ja bësh për një vjet e në Një euro. vjet garanci. Ah, një Edhe vjet ne kemi garanci, një vjet kina- garanci. Kina ne ma shumë. Ta i festojmë se me shëndet, me lumturi, kina kalonja një vjet suksesshme, supozojmë se i kina bo. Adis, si Unë thua? mendoj se ne pse më festojmë vëlla, mendoj se ne kina shtoni sen shoqënisë tonë. Jemi vlerë e shtuar e shoqërisë. Ne i kina shtoni sen shoqënisë tonë, qoftë e mirë, qoftë e keqe, në paktën jena mundohen, e kina majt një vjet në kom, a? Qa jo Mendoj e se sen, shtimatën kjo. Kina kalon një vjet tu mundo, tu bo do një sen. Shefsët me optiçki, Po. me tekniçki, me gjëra. Do me thonë që që këtë e gëzëm Për një një vjet. vjet si jo bo. Që që kjo. Për parimin. Përparimin, pa problem, me Ka- shëndet. ka një update, Kina- po. Ka një update. E festojmë. Hakli, që këto se është fest personale. Kjo Po. dëva dëva pranoj arsyetimin. Fondi fondit. Po 7 marsin, pse do ta festojmë ne 7 marsin? As njëri prej nesh nuk kemi mësos. Po pse be më e festojmë? Po nuk nuk jebe i komunitetit. Po, një bëj çka lidhje, nuk në qerit nuk jam bëj festojmë. A, be. Po mendoj rutinë është. Unë se di, penum se e festoj, unë pesë breza nuk kom pas punë të arsimit asnjë, nuk të arsimit shtetit. Po, Çka lidhje që unë babëm qake kum pas mësus, nuk e kom si drametli, jo. Ma e festojmë, e festojmë qerit. E festojmë, e festojnë kit, pse më e festojmë Pse edhe ne? më e festojmë fondi Mendoj, fondit. o bo një shprehi, o 7 marsi, kalendar vin 7 marsi. No, o, ka dale se sot është dita e mësuesit e ne duhet t'ja urojmë mësuesit ose mësueset ditën e arsimit. E, në çkësh ke dera dali që Facebook një siret, ja se të kujtova mësuesin, hala hula, hala Sa hula. letra, një, një, një falenderim, një diplomë. Kam një tuf me lule, mësuesis do t'ja çoj. Nënës do t'ja çoj. po, Se i kom përzi vjershat. Ja, thjesht e festojmë se e festojnë qerit. Mendoj nuk ka edhe një sent Kështu shpirtnore atë. shpirtnisht Ja, ja, no, mendoj Nuk çuditesh që s'me te të shquar sabat. S'me s'me tejtesh vetëm shtatin, kështu se duhet ki angazhim, më të t'i dhënohet solli ose gruaja se më marohesh se krejt ja festojnë mësuesit ose mësueset 7 martis, marsin ose edhe te ja feston. E di? Thjesht kështu formalisht është. Mas asaj, mo, mësuesi, mësuesja, Te do të thosh është një formalitet se për ta lajt një grush pa ujë kështu. ta e Afër asaj. Që qa jo, mendimi im personal është kjo. Po. E, në unë dhe kom di pajtohem me këtë, pse me festojmë be Ajdar, pse? Që po do të me thonë, ne e festojmë 7 marsin, Po. e ne mapa, mas 7 marsit, mësuesin në kont. E, Fatkeqësisht. pushtu, mësuesi, shkve. Mësuesi, që që kur na vteket neve mësuesi, mësuesja, ka ra rasti se është 7 marsi, do folim për mësuesi, mësuesen. Edhe ne s'ja dim vlerën, ndje se ne nuk ja dim vlerën, po askush nuk ja dim vlerën. As shoqëria jo nuk ja dim vlerën. As nxënësi si nxënës si është ai, ne kina qenë, mund të folim për ato që janë ta e Nuk ja din insani vlerën mësusit mësuses. Ne urrejtëm, i na bo nona, baba, teze, halla, s'ja dim vlerën. Mu babë jo më bo pra. Shteti, hiq e ma hiq nuk ja din vlerën mësusit e në mësuses. Ta e s'di që ishte të thëmë. Ku t'ja dish mësusit vlerën me vllaj, ai mësusi shkret ka met me një rrogë, bërritet me mujin ta rrogën minimale, ashtu si minimale. Që atë i shtijet. Me bicikëll. Shtijet, rrogë mësusi shtijet me minimalen, kush ma ma i do. E na jo neve na u bo shumë normale ta shofish një mësues me bicikëll, ta shofish një mësues me një Fiat që të vogël për shembull. A shofim ne mësusin si klasa më e ulët e shoqënisë. Kështu, në shikim të parë kur e shef. A i kanë lënë për gjinof mësuesët këto kene? Nuk kene, nuk o vetëm kene. Unë mendoj kështu sistematikisht i vlerën ja kanë unë mësuesve në mësueseve. Se di, edhe një shtet tjetër ndoshta mund të jetë, ama s'ka shansa të më thotë edhe njëni se mësuesin e respektojnë më shumë se edhe një mafiash. Ose edhe një A para mendo. ministër ose edhe një deputet ose çish të them. Po. Nis dhe njëni që mund të bish në zort. Ke mësuesi e so se djalin dul 5 vjet, 8 vjet pikë klasa e në më mësu, ai Dje. S'kje po unë të i madh, nuk duhet ta lusish t'i jape 5 collit tonë të në më. Po sa orë kanë në ditë mësuesat për shembull, për një ditë pune? Lije sa orë kanë ditë. Sa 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 coll ndron ai, sa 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 gjenerata për Sa gjenerata për cellën e në sa gajlet e collëve në nonave, babave i manaj mësues gjatë periudhës vetë. Nuk ja din vlerën insani. Nuk ja. Fatkeqësisht, më vin keq. A thou kjo pasojë për shembull se nëse ne nuk ja dim vlerën një mësuesi, edhe mësuesit një ditë dy vjeç këto, e ne nuk ja di vlerën arsimit, thotë po unë mundoju, mundoju, nuk më thkehet mas asnjë sen. Ama vonë vlerën e mësuesit? Vonë dim teket. Po vonë dim teket. Ka dale pak si këto. Ka shumë raste kështu si e thot. Harrojmë diçka se me e lishon vlerë mësuesi, 7 gjenerata budalla dhe. Vetë se kanë da. Po, po, ne kina Ne kina plot modele të budallave. Bile për kokë banori shumë është përqindja. Ma para mësusi ka pas shumë ma shumë vlerë, unë se, do me thonë. Më falë se u kolla shumë. Ja, se vesh. U kolla. U kolla. Shëndet. Mësusi ma para ka qenë tjetër rol, sot ka tjetër rol. Mu që që kjo më dhem, personalisht, kur gjo tjetër. Ma para kur kam pa një mësus, jonë drejtou, kanë e din rregullo. Ta e shohin të një me boksekri, o, si ai e mrejt. Ta e mësusin me bicikël, unë do të them që që kështu, që e kujni, mo keni pa dhe një mësus me Porsche ju. Nuk kom pa, ala me Ferrari. Ala s'kom pa hiç. Mo keni pa dhe një mësus të shese dhe një siret pin Dubai. Tu feston në Dubai. Tu feston në Dubai, ta e mësusi, sistemi, kushdo që tjetë që e ka pru rastin që që këto t'jenë mësusët, mu më vinë keq, vlerën nuk ja din, realisht, as ne, që sot do folim ne për mësusin, për mësusin, ama... Dhe kalon, nesër do të arrim sa Nesër do bëjmë muhabet tjetër, nesër e honë, ditë e re, na fak e re, 9 marsi, e kështu me radhë, vazhdo. Dhe që në një fest tjetër. Oh, si nuk dale. Prap mësuset do t'i harrojmë. Vin keq. Vin keq. Do me thonë në 7 marsin e festojmë se ka me ta det. Nuk 7 marsin. Po 8 marsin. Po e na jo. Si strama Me pjesën e ke 7 marsi. Me, vetëm se pak ma ashtu është 8 marsi. Se mësusi, mësusen mund më shofish, ama kesh po jam montazh qine. Ta shofish. Din... E festojmë Pizordi. Pi Tisakut. Mund të them unë. Presioni zi fasule. Zi fasule, normal. E, po shtaj Alil këto mësusi e ne gruja ndron muhabeti. E po, e shef insoni interes që është ve njeriu, ta, sipas uh, interesave të veta personale, e në festat, mënyrat e festave. Që që ajo realiteti i hidhur ke. Me vërtet, kjo di një pas. Mësusi se s'do të fole, po në madhe. Gruja jalla hopa me nuk të fole. Jo, bo. Ose, ose. O, o, o. Qysh do kishe bo ti? Po, njerë sa të qilesh nuk i rahat. Ta i... Do me thonë, s'ka lidhje se nuk i gram, do ta festojmë në 8 mars. Uh, Nuk? Pse nuk? Aj mu e festo. Kush të pejtën te që shi, ai e burra, ai e grua. 8 mars jo, Me, se me, te no, no. mora e keta festoj. Jo, më shumë se interesant, ajo fest grash e ti mora t'ja urysh festën e asaj. Pse ve vlla nuk mblidhen gratë festojnë njëri me tjetrën? Burrat për shembull kur kanë ndonjë fest, dali shokët festojnë nuk merren me gratë. Ë? Cilat festa i kanë burrat? Vetëm trash festojnë pa gratë. Që të kondi E na datën e. Datën e trashit, gratë e vendosin. Gratë Po. e vendosin datën, ama që hajde atë ditë mo gratë nuk mund të morin pjesë ke trashi, ene pse si na blëduvaqa ren ke gjomat e ke balkonat atë, Snajperist. si snajperista, ama vetëm ajo fest burrash që nuk mund, ama gratë nuk thunë urime trashin me vlla. Nuk thonë. Ne mora e kje ta thushte, urime Mora e të të masin, kje. po ti bjish një A, dhuratë, s'ma po. ke urou. A, të S'ma ke urou. Qish më ke bji, s'ma Po, ke si. urou, s'ma ke urou, ajo mo çështje divorci është. Te mora t'ja urosh, a ke bji dhe njëse. Po si, po si. Nuk, se kemi këtu një keq kuptim, nuk festojmë, ne festojmë. Gratë nuk festojnë, gratë protestojnë. Si me protestojnë në mafshkit, Kërkojnë të drejta. mblidhen, kitë shpejat i lojnë, dalin në restoran. Ama ashtu i shprehim Merë- protestën. atë. Me knaqësi. Ajo protest, bo, vlla. Shumë protest vetëm gratë mund të. Ne, ne, si burra, mora të festojmë, se gratë protestojnë. Protestojnë me fest. Ditë festo e jona, se gratë protestojnë, ne festojmë. Ato protestojnë. Ato protestojnë, ne festojmë. E ne gëzohena se ato protestojnë. Ka Ne, ne, qenë, ne, va urujmë se ato. Se ato protestojnë. Protestojnë urime protesta. Urime protesta. Jalla, jalla, hopa. Kjo punë e tre festave është e qytë me ndonjë sen tjetër. Ha. Me të godit gruja, Ja, ja. mësuse, e në takijet ditëlindjen me 9 mars. As la Vardari atë. nuk la Vardari. Alin, Vardari nuk Duhet la. lodhesh tre ditë Jo, shumë. ma lu, që Sa- lodhesh, Sa me ka shkon thjesht. rroga. Ha? Rroga me shkon Je rroga rroga. që qysh nuk shkon te. Inshallah nuk je mësus. mësu, se 8 marsi ditë e gruas, 9 marsi gruaja ditëlindjen. E pja që ta pëjen me njerë shkruar. Pëjen për emrin e gruas. Se së lëm vjetë? Po se sa që ti shkruaj, se sa një vjet do t'ja shkruash, ma ç'i do shkruash. Në more burr tjetër. Do të ndrohet. Po si? Shenjë proteste për 8 mars. Del proteston aty. Do me thonë, ju Ka që që të mape burri, ju që jeni pa martohet. nuk jam i kënaqur. Vjet ma dha shprehën si mjet që do mape, s'ka që do mape, dëgjojmë Nuk kërkojmë- shkon kështu, Nuk mo. shkon kështu. mo. Apelojmë ke kitë të që janë beqar. Kujdes gruen kur e zgjidhni. Para Po. petja profesionin. Mo jetë e mësuse, E në grue, grue mora tjetë po. Ne mora atje. U me të kishkoj. Se gjetu me Ka i ka me këto. Do me thonë kujdes ditëlindjen, më jetë afër 8 Nontit. marsit. Kujdes, kujdes. E ne duhet- me profesionin kujdes më jetë. mësu. Mësuse. E, ne kisha apelu, e, ta kish gruan mësuse, kanë një mano kështu profesionale, ato folin shumë. Lirë se folin shumë, po ne folin me zot nalt. Se mësusja mësohet ke klasë ato për isklo. Ma këtë, ma sa atë, më dhe në ti, ajo të shef si nxënës. Me vit, me kalimin e viteve, mendi. Se kom, andi se e kom gruan. Nuk ka Në lidhje, rregull, jo. unë e kom, e kom e, haskët ma bet në për shumë e, Protestat situate. burrave. Protesta burrërore. Edhe i gruaja mësuese, o problem, se të qëllon atë rrej urt, kush ta të folish? Fu gjun laps. Zoti Shkruan i vërejtje. ndeft burrave Si? të mësuseve. Ma pa ti shkruan mungesat, nuk je kesh më. Au, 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 Shtat ma mungesa. në evidencë. Po si evidencën Si, që si, ka. si e dënon burrin mësusja? Përsëritje. Përsëritje, unë që do ke Tre me spallë. një kom, të spallë. Disa. Oj, me era tre me një komë e që se pjore. Bëjnë ajo që mundet, jo, para pse? përjashtim. Ja. Ose ta quaj ke pedagogja, nuk di. Kush jo pedagogia Ka dhe gjyshe? një pedagogja, si Ukraine. Le të kthehemi ke esenca, ke thelbi i muhabetit. Hajde. Me thonë, ku o logjika që ne festojmë se ato protestojnë, a ato protestojnë për të na marrë drejtat neve. Po ma qisht na marrin. Ose më sakt, pyetja më e saktë është, a i kanë marrë gratë ki drejtat a ka met hala dhe nisan që se kanë marrë, pinesh. Po përderisa protestojnë, mendoj se kanë ala drejta që duhet na marrin pinesh. Unë e mendoj ma se na kanë mushtat për mori komplet. S'ka. S'ka. Qysh do të marrë, ma? Mendoj se afër Kitë punët qyshit që i i na bëjnë, no. që i bëjnë burrat, i bëjnë në gratë. Po. Ha? Nëse Ndoshta s'jam ka gabim. në pon që si kanë bo ala gra. Po që, Ka që met ti ma- më më intereson, ma ka një dhe nisan që duhet ta marrin ato. vlla. Ka met ma Ose ke- ta nalin këtë punën e 8 marsit, më the. O, ka me të ke varet të në qymë, vetëm e ne. E qënë burra dhe gratën, ama. Qënë qënë gratë, unë kom pa në ke varrezat, gratë i qënë, mendoj nuk i majnë. Të, të të majnë, vanis burrat si kopasin, të të kopasin gratë, e në të të varrosin, me ne, ki, saltano, kupton. Ti në rolin e burrave. Një këto kam rej, po. Po ta i... Nëse duan ta provojnë, s'ka problem. Ta provojnë, që është liria, demokracia, do me thonë të drejtat e grave. 8 marsi shënon për protestat e grave për t'i marrë drejtat pi burrave. Po, e ne i kanë marrë. E ne i kanë marrë, ama ala duan të marrin, të qysh mund të marrin gratë. Ala ka kështu piktime që i qanë se si kanë drejtat e barabarta. A di, sa të do qanë njërë kiamet. Jo, është e vërtet, ama ne ne nuk duhet t'i ndalim këto protestat, mendoj, si burrat, ne po duhet t'i të bëjmë ne? Sa më shumë protestojnë gratë, aq më shumë festojmë ne. është shumë e thjeshtë kjo logjikisht. Ka dale pak se mos më po. tjetër. Si e në kupton të këtë? Po, shtej ma para, gratë nuk kanë pas shumë detyra të bëjnë. Po. Faktikisht kanë pas... Nuk kanë pas shumë drejta. Nuk kanë pas shumë drejta, po ene nuk, me gjithë drejtat nuk kanë pas ene detyra. Tamam. Faktikisht, drejta e atimve ka qenë shumë primitive ma para. Okej. Që kanë bo protesta, kanë mrejt njerë në atë nivel ku gratë mund të punojnë ene mund të majnë familje. Po. E tho, ta i qysh nuk konvenon të i si një burrë, thjesht gruja do të punone, do marrë rrugë. Po. Të i të rishki shpeja, mm. që lloj futball. Mm -hmm. E ti thush gruas, Shko bjim bukë. Po e drejtë është Po më ndaj duhet ta bëjsh bukën. E boj nuk ka problem. Vërtet? Po vëlla, nuk e bën bukën, ajo e bjin bukën. Le bjere harxhin. Le bjere harxhin, nuk Ti do e me bën thonë, pa problem. e kie, pa problem. e kie, e kie fjalën, kitë ne t'i ndrojmë rolet, ato të bëjnë tim ke vendi jonë, ne tim ke vendi atim. No, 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 no. Ha, Role. nuk ka nuk ka ndrimi rolit se te Të drejta. i je me kromozome X, ato me Y, nuk mundet Nëse ndron rolet. Nuk rolet. Teknikisht. Ama Edhe më keq kuptohen, as e ki. ha, Oj vështirë. Detyrat që i bëjmë ne, ti bëjnë ato, kurse detyrat që i bëjnë ato, ti bëjmë ne. po vetë se kina nis ti bëjmë, mendoj. Ti për këtë e kie Po fjalën. për që këtë e kom fjalën unë, se për derisa gratë kërkojnë të drejta, barazi gjinore, ashtu i thujnë asaj, barazi gjinore, që ne kam rej njërë dhe kondi unë e mendoj, ka, do me thonë, burrat që e përdorin fort këtë ë, të drejtat e grave. Burri rrin ke shpeja, gruja punon. Po. Do thonë, burri shpejës o gruja, gruja shpejës o burri. E ne, kjo vinë si pasoje kërkesës, kërkesës drejtave të grave. Interesante kishte qenë, mirë thot ki, se shtej Po, ato sa ma shumë protestojmë, po unë du të vozis qere, thot gruja. Vozit, Unë vozaç s'ka pas ma para. Po. se Ku, ku mund të qofish? Nona pjak i jotja ka vozit qere. no. Amare ka qona drejt s'ka pas, unë nuk e di, ama s'un ka vozit S'un qere. ka vozit, po. Ta i din sherë. Shef moshkulla vozitën qere. Kitë gra Kitë gratë vozitin, në vërtet. E, mirë të kishte qenë, ti thosh hec merrem çom të koti qe. Që ishte i... Ma para të jo dash qysh darsëm, qysh ke nona, qysh ke daja. Doktor, se në doktor burri nuk shkon vetë, shkon gruja. Nuk ka nevojë, të, ka drejtat, ka vozaçkën e vet. Po fundi fundit ti duhet shkosh të lush futboll. Thua gruas se s'çom merrem pi futbolli. E në ajo është, po, po, po drejtat barazi gjinore, që që ajo. Do me thonë ti mendimi që ne t'japim grave... Sa ma shumë, Sa më... sa ma shumë. Ashtu. Ki drejtat që që kërkojnë grave duhet Do me vëjtë. thonë, esenca o këtu, se gratë nuk e kuptojnë. Po. Se sa ma shumë drejta marrin ato, ne kth- kthehemi ke ajo e çajupit. Burrat Nën hije, lozin ku mendojnë, pika që su bie se nga gratë rrojnë. E ka thonë njeriu. E ka thonë njeriu. Për shembull, në teke te rrin ke shpeja, lun me collat, e çon gruan në pon. Çfarë vetë e shkon po fal se ka bo. bërë. Po shef si nga mëson e Ka t'hekim. qirën e vet, ka rrugën e Po e vet. ka rrugën e vetën, i tho, mati s'm ke çomu në Dubai. Mati s'm ke Sëm çomu qite një darkë ka. gruas. A, po, vëlla, në gruja të qonë. Nuk bon ma bet gruja. A thot atë Po, kishte po, ço? Si nuk do të kishte ço te një Do grua me drejtat ki te e çon kur thot gruja. Po, po, vëlla. Në gruja do të çon e te. A me nuk qove, no? Atëherë ne të diskriminohen. no. Duhet ne të dalim protestojmë. Me nuk qove, ai kojshia thot, je shumë burri keq e gruaja Lilit. Nuk e qet burri mas kërkon. Qasi burri për një pushim. Se çoj gruja se se len dale pi shpeje. Ajo rrej puno, burri rrej ke shpeja. Po. Qolo televizija atë. Ose për shembull, mati se më ke gjit një mi hirë, mati se më ke gjit një kështu. Shkupani palpatika. Oh, wow, wow, sa fort dhe kishte qenë. Do brek, me ira. Qësaj odhe imi. Do brek, do pot koshule. Me ira. Kompa, për 14 shkurt. Për 14 shkurt për ditën e. Për Shën Valentinin, që do më gjishte mu. Ha. Shën Valentini atëherë automatikisht bëhet Shën Valentinja. Shën Valentinesha. Valentina. Valle, po, një, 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 një fest, një gjë, ku të dalë, moti se më ke qitë në darkë. A be shumë gjoja te bon. Ti do të thosh se bëhesh raziti ma është colla ti rujsh, nuk ka problem. Une? Buk bëj. Me njerë grua bo, pa problem, hiq. Futën, e? Hiq, të man, me pare, me gjo, me se, po, nuk se si kom pa, kanë ashtu. Funksionojnë, po, jo, e din, që një funksional. Edhe plus, plus, plus asajna, gratë në këtë situatë janë të lumtura. Se po. del ndër shoqe e thotë, unë e ma aj burri. A, be, unë atë timi ving nuk e laj. A ke pa që qene i kum gjitë. Wow, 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 i thobe, këdu një qire tre, për shembull. Po, vëlla, nëse o gruja e zonja. Ka shumë drejta. Po, në të ke drejtë në të protestush, në të qash, ma po të lirisht, gruje këti i ka bji kështu, këti gruje të Po ne të rrëmbe ke shpeja do bëjmë gruje me paqim ka bji gruje. Ne do mlidhemi mas darkë. Do mlidhemi mas darkë ke burra, ne do liftojmë. Gruje kujto, ma anasën anëqëri. E kitë man kjo teoria, se në une e shijava pa këtë teori. Mirë po, këto gratë protestuse, Kam parime tjera. Këto thojnë unë e fitoj, boj, fki, ama buri do t'jetë një shkallë më nalt me fitimin e parave. Me thonë, nuk të fitoj ma shumë se buri. Buri do të fitoj pak ma shumë se unë. Po pse të atëherë do të jesh i barabartë? Nuk se, ajo do të jetë... Kër... Vetëm këtu nuk kërkon gruja barazi. Ke kit kërkon barazi. Fitemi, ke fitemi, ke parja nuk kërkon barazi. Buri duhet të harxhisë ma shumë se gruja. Atë barazi, grua që i thot burit, unë të harxhis për te, i lumi ai burr që e ka atë grua. Ishte thonë. Këtë e kanë. Thonë, unë e du t'jem e pavarët, t'i bëj kitë këto drejtat. Të votoj, kur thot Alili. Voton e. Një von von Zvicër s'ka pas drejt votoj. Von von von. Mendoj von. Në vaktin e Titos. Nuk ka pas drejt vote. Po, më që e kanë njëzë vote. Ta zgjedh kryet bëhet deputet, bëhet president shteti po, gruja. Po, po, në këtë konvenonte. Po, po, hin, hin qeveri gruja. Të jetë opozitë. Të jetë opozitë. Që jo? Ti të konvenon kjo, se nuk t'i fuk më fajt ti pse e votove atje ajo No, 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 te e zgjodhe këtë, nuk ka mo te e zgjodhe, ne te e zgjodhe. Bile te mund t'i pejkin në qafë me qonë kontra. Po, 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 se a, na ajo ka vendos. Shte vendim marrja bëhet reciprocitet, kërkojmë në ashtu. E në gratë, unë mendoj prapë jam i mendimit se grave duhet vë jepen kështu drejtësi absolute. Ne na shkelim me Ne me ki e ka Common fjalën, ki e ka fjalën për qetër sënd, ki thot se ka ala gratë që qanë, Ka, ka. ka shoqata, bile organizata që që kërkojnë drejta, e drejta, e drejta të barabarta, ki vetëm ke fitemi, me tha e ti. Vetëm një çështje mund të më përputhet. Ate thot, si po ne, edin ti ke cigare, ti pejmë një herë toje, Tujet ma si do t'i pejmë ne me. Se cillit veta. Ajo. Ti pejmë toja, ma pas se Se cillit cillit veta. vet. Di argjisim një herë parte toja, mrapa, Ma pa dhe se shohim. cillit vetat. No, no, se cillit vetat. Nëse ka pare burri, shte nëse s'ka grue shëndosh që kërkon drejta, duhet ta mane burri. E përjashton. Po, no, ta i e përjashton, e përjashton, ta i që i të bëjmë. Që shto se ju vin të lezetat e jo, nuk ka ratë lëk, bruda, se mrapa gruja kërkon në gjëra tjera. Për shembull thot, pse nuk shkruhet ose nuk përmendet kërkundi këtë colli im emni nonës, po vetëm emni babës, i kujt jetë i Halilit. Pse më përmendet në emni nonës? Si ve ke regjisti si shkruan ta Po, valla. Halil Mustafa Aga Jakupit shkruan Po. emrin nënës tim. Po. Sheti rondë vin ta thonë. Po rondin të thotë se atë moment që do thotë Halil Pika, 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 atë, i shok të klasës, drejt nonën Rafal dhe mamajnë, shin, atë. Ja, ja, këtu që kanë vetë. Po nuk e vërtet Qa ajo lufta është, më e madhe ka qenë kush ja gjen emrin e nonës, shoqit. Kush e gjë, po ka qenë një, një... E në këto, këto revoltohen, thot pse vlla më shkruaj emrin nonës aty. Ose mbi emni. A mbi emni o tjetër send. Pse duhet pse duhet djali ta ketë mbi emrin e babës? Pse më i ketë mbi emrin e nonës? Mbi emnin e nonës. Po vlla. Po be vlla, mund ta marrë mbiemrin e nonës, a mund ta marrë në shpejën e babës dajës, ma pa? E në daja ti t'ja çon në rrogën nepit. A? Babë dajës. Pajtosh? Po, vlla, ta mane, ta rejse, lirisht. Po. E në unë. Dhe ishe dakordo. Po, vlla, nëse ja jepte gjyshi im shpejën collit tim, dhe dhe t'ja bësha mbiemrin Krasniqi. Po be vlla? Sa pa një nënshkrim, me njerë, tak, tak, atë sosën po, të i bësh me një shpej. Po si? Ama, ka dale se ja, problemi, problemi këto lindën ma herët. Se ki problem nuk ka vetëm ke mbiemni. Këto ma, ma, ma thello puna. Thënë, pikur, pikur o coc, do më thënë gruaja kur o coc ke shpeja, si diskriminojnë ato shpeje, se kur vin vakti të martohet, ajo duhet shkue nose. Pse vlla ajo duhet shkue nose? Po nëse dëshkove vlla? Pse duhet Pse më vije dhondri? Po qish Shumë nëse e baba thjeshtë. ka A janë si gjyshim drejtat e- ka- Po drejtat e barabarta janë, ama ti jetë ashtu, Oni veç që ne dëshkim dhëndor. Po vlla. Ne dëshkim, e ne në na bajnë gale, ne na ofrojnë kushte neve, du dhomën, du atë, Po Dhe kje te di coca kjo, po si? Si do të vinë di dhëndor ke shpeja? E po taj, që ti bëjnë nëse ka qef ajo drejtat barabarta, coca jo? Mu s'm duket e logjikshme kjo, mendoj nuk e perverse dhe ishte. Po taj gjyshim duhet katër dhëndorën shpejt i marrë. Qysh do boj unë atë? Po drejtat barabarta, vlla. Me baxhaneqerit, tre me një shpej. Taj nuk i na mësone ashtu. Mendoj se natyra ndryshe e ka bo, e ne unë jam i kënaqur pikë kësaj si burri duhet ta marrë gruan. Për kundrazi do ishte katastrofë mendoj unë. Nuk di shërbente Shto është- paqes kjo. Shto është me kontra gjyshen. shto është. ku e di. Shefesh non stop atë. Do I vinte gjinop gjyshes për cocën. Nuk se për të sen tjetër. Tej, nuk ban burri ta shofe collin e vet atej. Tu festo. Tu festo. Hajde që nuk të vija, unë, do të një farë një farë kompromisit kje, o vlla. Qa me kompromis? Shkon atej, martohesh me një vend neutral, as ke dhondri, as ke nosja. Nuk neutral. Neutral. Nuk be vlla pse neutral. Dëshkim ke gjyshi, ke gjyshja. Ke vendum. Dhondër dëshkim, nuk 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 do marrim nose, po dëshkim dhondër. Do ta bëjmë kështu? Këna gjeqe. Po. Këna ngjeqe burrash. Në na shqiqin dullakun do na Po shkemi. me dullakin e shkon. E në do të manë gjyshi, gjyshja do ta siguron e dhomën e spallnës, kujnën në duk sho, atë e duk sho, kushtet, altona. Pse me vlla më kërkush altona atë? Halili me 5 lirë të ba. E në një qistek të 50.000 euro, o Belila? E ne bëjmë me në collë, e ne tamam bëj. Kemi rregull. Ne ne na lishin me barka të qini. E që atë e qonë ma bjetin, të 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 thomë unë. E po tu nuk e qeve këta që i kërkojnë këta drejtat e qenë o vlla. Qëto be këto duan terren neutral, o vlla. Nuk, do me thonë, këto diskriminimin e shofin pin temel. Për shembull, që do të diftoj një shembull. Haj. Unë si Hajdar Avdiu. Po be, ki... Po taj të kush do të dalet zot këtu. Oni. Nuk o dalë me Që për zot. shembull, Ha, pse ti do t'i bësh djalit darsën kur e bën sinet? A cocës do t'i thosh të mshefet kur i vin ata. Po taj. Po ti gjalin një herë e bon sinet be, gjalim. E bon sinet gjali. Po, valla. Bon një vepër, akt. Ep një cop pi trupit gjali. E në Sakrificë. stam në sakrifikon një... Ha, kupton, e në te i bon darsëm një herë, një jetë bëhet ajo. Të i cocës që ti bësh, se cën muj ti bësh darsëm, të se cën muj cocës sinet dhe bësh. Duhet është, mendoj, nuk i shërben ekonomikisht pak, se ka baba, le i bone darsëm se cëllën muj, se cëllën cikët, cocës, le i bone darsëm, open air party, ose që do që tjetë party. Nëjse, ku e di, s'kom koment Që këtu. do ki është koment këto. Nuk kam të një koment. Qysh, tej, nëse xhelozon coca ke djali se bëhet sinet, tej, qysh t'i bëjmë? Së me bëj sinet? Allaj, s'ka bëhet e për të të bëhet sinet, tej. Qysh t'i bësh sinet? E po këto janë se këto janë të drejtat o vlla, të barabarta. Ama njerë dhe kundi janë drejtat Që ne marra barabarta. të bësh darsëm, më, më bo darsëm. Po qysh kijet e se i bojnë djalit tim darsëm? Po pse cocës më i bësh darsëm? Po për që duhet kish një sebebe? Po kur do e martosh me do e bësh darsëm, moro vlla, nuk ka, ki drejtat barabarta janë njërë dhe kundit, ai, su ne bone coca shorën pin kombe, hajta. Drejtat njërë dhe kundit, ka drejta e bon, të konstitucional, si thujnë ata, institucionalisht mund të ketë drejta, ama të biologjikisht, biologjikisht e të do drejta mohohen, e në moshkë je leka nuk veshën. E në unë du drejta të veshi Cane Corso, si quhen ato, Victoria Secret. Po mo, mi par brek, Victoria Secret, moshkë, nuk e bon atë po. Ta i, e drejta ime është, e në unë mund ta veshi, ama nuk është. Ama na shkon, na nuk shkon. A dhe tjetër mape. Definitiv në të do të të fkasin atje. Se di ku duhet të fkasin. Kezana. A, dhe fkasin. Alo. Qysh thot? Breket a mi ke bji. Respekt e për ju të të dashur, let. Do me thonë, pyetja e vërtet e gjithë episodit është, a i kanë kitë drejta në gratë, a dun ala? A ka dhe një sen që se kanë marrë? Mendimi im personal është që që i kanë, kitë drejtat i kanë, gratë. Te a ditë Me, po nuk janë të knaqta ala, pse di pse. Po, nuk knaqet. E në unë e mendoj se kitë drejtat ligjare gratë i kanë, Allah. Kitë i kanë. Qysh duan, qysh, qysh mund të zgjedhin, mund, mund të fitojnë. Ligjërisht. Lila nuk frejet trolli me ujë. Si mendon, nuk frejet. Po s'frejet. Le të shohim që mendojnë Mileti? Qytetarët tanë të dashur. Hajde. Ta shohim pra. Për shkak se sot është 8 marsi, që që dim që njerëz ka, fluks ka, mirë po ka një problem. Ma shumë burra se sa gra ka. Ka më shumë burra se sa gra. Dhe me thonë, aq e shtrëngohet o puna, sa që gratë, këto burrat nuk kanë drejt folin pa më i pejt gratë. Si bubi re. Vallahi bile që e merr njeri. Do një sen thot e qollon gru. E merr. Ajo pak ja bën gruja trakën Open, ma beti. Po ne do mundohemi të shohim të marrim në intervista. Ront e kemi, besoni se e kina ront, ama të bëjmë Dëgjojmë në një burr. Të pamundur rënde e bëjmë. Në një burr grua. Dëgjojmë. Unë besoj se drejtat e veta i kanë marrë, ma shumë drejta s'ka nevojë. Voza çka kanë. Leje për vozitje. Drejta për dalë kafe kanë. Të votojnë mundet. Të votojnë mundet. Piskëllojnë ka pak ma shumë se sa duhet mundet. Qysh duhet bëjnë ma shumë. Po. Fjokët i ndrojnë një herë të verdha, nesrit e shef pembe. Të çuditesh më esh fesat me dhe një grua kur e shoh grua jote. E kupton? Që kjo është kita jote. Që e drejta. Po, drejta do me thonë, ma drejt ma s'ka. I cilët i donë ma shumë grata motora? Unë për vete motorat. Ndjegu. E nuk do me di se dëm dëmtue motori, nuk dëm dëmtue dashneja. Pa ja vi kažem po mojem mišljenje, ja sam 58 godina, 67 E, so tako godina. nisi. Da. I bi kažao jedno kratko izjašnjenje, zato što ostanala je tradicija i nek se produži. Znači, da li ima zasluženje ili ne, da ni bida česni, da ima ljubav Ti neka- među narodom, sve kako neka bide samo veselo i raspoloženje i mirno. Да биде равномерни со мажите. Pa so kopaš ne može da работи. Е, па не може, точно. Да. Pa zato... Pa i možat, zašto ne možat? А некои па работат, да. Да, има и Некои, еве жени во што- Скопје, на пример, чистат улици, жени што во хигиена се едно друго, Да. да. Значи, вие мислите дека им фала некој право? Некои права, да. Па мислам дека не се задоволни од сите права што ги имаат. Се, што има машкото право што женската нема право? Нема. Машките имаат своји права, женските имаат своји права. Значи, до Тоа што негде се... треба машките да посветуваат повеќе внимание на жените. Да. A mund na tregosh kujt ja ke blit lulet? Diftë drejt? Drejt. Drejt, ka zot pse tra. Tatli anës. Çfarë? Çfarë? Nonës ja vita Respekt. dje, Po. si isha në Kosovë, e ja marra më të mira tona. Ta ja bëj pak natë. Halal qoftë. A i kanë fituar të gjitha drejtat e barabarta grat ose duhet hala të japim të drejtë? Ala më shumë duhet, ose ende më shumë. Ende më Ato më rritojnë kështu full, full. Do me thonë të i mendimit se duhet hala drejtat. Këtë e kom kuptu pi kur u bona nën babën. Hmm. Gruaja im nënë. Më thonë, meritojnë shumë se. Do më thonë, hala nuk i kanë fitu sa duhet të marrin. E në të në shkelin, hala të në shkelin. Na patesin Na një në fund. Unë e pranoj atë gjo. Mendoj se gratë kanë të drejta. Kanë mjaft boll. Kanë boll të drejta. Mendon se nuk duhet t'u japim më tepër drejta. Po. Si të thashë e gati ta. Sinqerisht, a duhet t'u japim hala më shumë drejta ose nuk duhet t'u japim drejta hala? Demokracia ekziston këtu ke ne, por atë nuk është Mendon se s'kemi probleme. I kanë mjaftueshëm boll drejtat e vet. Po. Boll e kanë që të Gratë i kemi të ma shumë. Dhe me thonë ma shumë se sa duhet ose? Ma, ma shumë se duhet, gratë i ma shumë kanë fitu. Nuk duhet të japim më drejta, ashtu? S'ka drejta ke gratë, po. Gratë. Gruja dërzhavë për burrin. Dërzhavë. Jo, po qish, qish të gruja buhet. Nuk, nuk, po. Su ne kundërshtojsh dërzhavën, su ne shkojsh kundër. Faleminderit shumë. Në aspekt ligjor, në aspekt ligjor i kanë të gjitha drejta. Pas në detaje nuk hyj se ndoshta dikush mund ta marrë. Do të thonë për të madhe, ligjërisht i kanë gjitha drejtat. Mund të qoftë punojnë, qoftë të marrin përsipër gjëra, do të thënë gjithçka që ato mendojnë, që mund të bëjnë e kanë drejtën e barabartë me një mashkull, përveç pjesës se sa i i hapin uh... Qysh hapin be? Sa i sa i hapin Është e vërtet ai. Ideja është që nuk se nuk ideja është se të inçizoj. Po, Jo. Ideja është që nuk e di në momente të caktuara në rast se u janë u jepen plotësisht e, të drejtat e, grave për ato që kërkojnë, po ato se sa kanë drejta burrat kanë edhe gratë. Madje ndoshta në disa situata edhe më shumë. A në shtëpi mos flasim, aty as nuk i jep kush të drejta i marrin vet. Edhe ting. Ka fundi jon, më i rjon a më të bohen. Do me thonë, do, do të ka, ka shansa, ka gjasa, të bohen. Bohen. Po. E ke në aspekt ligjor, apo? Ligjor edhe moral edhe krejt. Trebalo da imat prava уште. Там многу за разлика. Што знам ја, да грешам, може ќе грешам. Не, Ке не. подобро да не зборам ништо подобро е. Ќе се љутаат или жените или мажите, вака. Тие нека си одлучат, ако имаат право нека си ги држат, ако не здрави. Разбра? Значи треба уште да имаат права Да, жените. нека имаат право, истото е, не се менува ништо. Сега. Че исто имат кој како ќе фатит местото. Mendoj se hala duhet. Ne kena drejtën të shkollojnë, atë punojmë, ama prap llafi burri vetën, mendoj unë. Do me thonë, kena dy mendime të ndryshme. Qish drejta ka burri që gruja s'un e bone? Mendoje më iro. Mendoje më iro. Hiq më u mundo, se s'un dhe e gjo. S'ka. A, A duhet hala? A qisho për mjaft e kimi. A mjaft e kimi. A du më hala? Hala du. Hala, do të me Po thonë. për vete jom tamam. Tamam. Po për derisa i kom drejtën ta marr paren time, është e mjaftueshme. Okej. Ti qysh do? Se dim? Ama mendon se duhet gratë hala të kenë drejtë. Po, mendoj. Po qysh po? Po po e di, disa gra e do me thonë janë ndalme se në bojnë disa gjoja. Po ira, më drejtën si, si E individ, kanë ajo si shkon person, do sa e ka. detit, mendoj. Si e kanë. E ka drejtë, se nuk e shfrytëzon atë të po. Keni fajin e ju. Po ne të plaznohen, apo? Do, do, kanë nevojë të na plaznohen, dhe na joni e drejtë. Do i fate kina si drejt. Po. E ne, më fal pak, ne nuk kina drejt laznohen o vlla. Mos Që këtu në zbulova. As qana. As qana. As qanit nuk i vin gjino A për burrin. pajtohesh, Ali? Pajtohem. Plotësisht, po. Ankoheni? S'kina ku ta ankona, ku ta ankona. Grave së në ankohesh. Antitek, ç'ke? Rregulli, faleminderit shumë. E, interesant, ha? Interesant, interesant, o me vllajnë se unë si e pash kështu, në teren, si thunë këto zgjedhje si dalin, në teren si e pash unë. Qysh thot tereni? Tereni thot se 8 marsi do festohet e në gjatë. E në gjatë. Unë jam pro asaj që monale ti. More do ta mbështesim në ne, ha? Mbështetje masive. Masive. Po. Bile bile ai pa këto që s'kishin në ideja se çish drejta u mungojnë. Jo çish drejta të mungon. Po ka. U apeloj ke këto që të mendohen 364 ditë kanë. Çish drejta vu mungojnë aty. More pajtni? Po nuk e në nesi moshkull kina detyr. Vundefim femnave që gjonë çish drejta vu duan atyve. E ne kit be drejta të vapin? Sa ma shumë drejta kanë gra, aq ma shumë Rahat dejna. Rahat që burra. Ka jo, esenca, e 8 marsit. Ene pa faj je, kur, kur s'ke drejta s'ke në faj. Po, e një pek në qafë, bile. More nuk duhet t'i pejkesh në qafë. Mo të të pejke ajo në qafë ti. Jepja ki drejta në qafë mo të të pejke. Ashtu është. Tamam. E drejta jote është. Respekt Lila, qani. Gjatë. Au, e kapa. E kapa. Uh, është koha për t'i uh, reklamuar sponsorët tonë general. Do të nisim pikë bini profesional, i cili përpos produkteve të Nish Manit, ka edhe produkte të Nish Lady. Oh, një dorë trokitje. Për shembull, ke bini profesional mund të gjeni uh, gel për vetla. Dhe me thonë, uh, këtë mund ta përdorish në te adis. Ashtu? Fjok nuk kije, vetlat, nëse don të va bësh frizurën vetlave, mund ta përdorish këtë. Mendoj të drejtat e barabarta. Është gel për vetlat e grave, po edhe ne mund Nuk shkruan atë. Nuk shkruan atë. Eyebrow shaper shkruan këto, për shembull. Edhe te mund ta përdorish pa diskriminim. Ose ose e kije kët, ë, kjo është për ë, dhëndorët e reja. Ose për nuset e reja. Ë, Kush shminkaten, nëse duan t'i qesin shminkat kështu pa me e dëmtu fasadën, mund ta përdorin këtë produktin këtu. Ë, Hydra fas, fa, facial. e, kjo një gjë që i pëlqeu mu shumë. Qi shohë? Edhe pse s'ka prap bëhe me ti, se ti s'u ndiktohesh a je i lat, a je pa lat. Pse në parfim E din, nuk ka parfim kjo, e din fjokët kur buan me voj, ashtu mërsejten. Kur nuk lash mërsejten fjokët. E kjo është një pips që më të diktojnë njerëzit se a të janë mërsejt fjokët, i vëndon këtë e ne bën kurse më je late. Të oni se je pa la, ama fjokët i ke... Kjo që këtë fresh i ke fjokët. Këtë, kjo është produkt që mund ta përdorin ene moshkujt, ene femnat, pa lafsha. E, kjo është sun krem. Kjo mendoj se është, uh, mund ta përdorin ene moshkujt, ene femnat, ene pse është për femna kjo. Uh, moshkujt nuk preferohet ta përdorin, ama a di si ke qeli mund ta lije. Që shkave, jo. Po, e lin qelin që më të digjet, waterproof është kjo, ene nuj, nuk del. Nuk laget kjo. qeli. Nuk laget qeli. Ka më As nuk digjesh, as nuk la. Tha, tha sheve, të jemi të sinqert, tha pi episodin e parë. Kur të folet për bini profesionalin, lirisht objektin lirohet. Po, me po. Këtë herë duhesh e ti, dhe me thonë është të drejtat e barabarta, këto produktet mund t'i përdorish edhe te të gjitha. Po, po, po. Atë do me thonë një barabartë. Lutem. Vazhdojmë më tutje. Vazhdojmë. Hajde, qofim. me Vatan Medi. E ne pse unë jo moshkull e ne i kom mail fjokët. Nuk do me thonë se vetëm moshkulli mund t'i mail e fjokët ke Vatan Medi. Mund të shkojnë në gratë t'i mailin fjokët aty. Ato që mendojnë se se kanë frizurën si duhet, ose duhen të vëndojnë musteqe. mund të shkojnë ke Vatan Medi, drejtat e barabarta. Mund të mailni fjok, mund të mailni në musteqe. Hiq pa problem, hiq. Mund të të bëni tretmane PRP, që ajo që është për uh, Pjenimi i rënjës për pjenimi i ronjës poqit si ishte, ose të krejes, e në gratë, e në burrat, pa dallim uh, gjinije, mund të shkoni të shërbeheni te Vatan Medi. Pa. Gjilpana spejta je. Gjilpona spejta je moshkulla, je femën. Ose asnjanse, nuk ka lidhje. Mund të shkojsh aty, ti mailish fjokët, e në musteqet, e në mjekrën, mendoj pa problem hiq. Respekt. Uh, Vlak Vercollung Logistik AG. Ah, vetëm a di si e ka, ti s'un e kapish. Kush don t'i bjere drejtat pi Zvicre? Të drejtat e grave. Me carin ose pa carin. Pi Zvicre në Maqedoni, ose don të qonë dëni të drejt pi Maqedoni në Zvicër, e në ta bone carina këto. Mund lirisht ta kontaktone Vlak Vercollung Logistik AG. Spekt. AX Engineering. Të gjithë ato gjyshërit. Kush janë gjyshërit? Gjyshërit që do t'i marrin dhëndarët. Mendoj do vu marrin ndonjë banesë dhëndorëve ose do vu bëjnë ndonjë shpi dhëndorëve. Mm -hmm. Mund të shkojnë lirisht kontaktojnë ke AX Engineering t'i bëjnë planet e tyre se si do duan ta kijen shpejën ose banesën e dhondrit vet. Dhondrit vet, që ta gëzojnë dhondrin të kijet uh, një shpejë luksoze. Se shpejë mero kur dhondri shkon në ja bëjnë shpejën e re. Po, cëlli dhondër s'do kishte tash gjishi t'ja bone shpejën. Ama kur do t'ja bone shpejën, shkone t'ja bone shpejën. Xhimi, vllai jo, se më e bone. Kush vendos këto ke shpeja, gruja, burri? O, ene gruja, ene burri. Ma shumë gruja. Le vendose gruja, që më kjetë fesat ke shpeja. Faktikisht këto, babe gruës. Le, le ta lojmë kështu. Fjala e fundit është e burrit. Si thot gruja. Po, gruja që është është. Po. E kollaj, e, e ke pa rahatesësh më njëherë. Sos debati. Sos debati, sos edhe epizodi. Po dhe sos. Erdhëm fundit edhe epizodës se nesëm me festa, metëm ke të drejtat e grave. E në ne i na merakli për drejtat e grave. Po, mu na konvenon. Na, na konvenon, na konvenon. Qysh be knaqesh. Bile, bile të ndrojnë e, ene, ene repertuari i, i, i muzikës në për darsma të ndrojnë. Po. Se ni, ne, nuk do jetë më monotone, për të natë të marrim nose, të marrim nose. Sonte marrim nose, nesër kemi të marrim një dhondër. Dhondër dhe marrim. Au, që është dhondër, Një dhondër, duhet të këndohet tej me def, me def, Me def, ke përgatit diçka? Ke këna gjegjë dhondrit. Ashtu? Po. Maja Gjegjë, që që është ajo? Atje. Po, atëherë... A si t'ja ndrojmë Gelin Bakmës? Dhondër Bakma. Dhondër Bakma. Po. E pa atëherë t'ja themi kënkës? E po. Pa tjetër, si t'ja emërtojmë këngës emri? Kënkën? Kënkë dhondrit? No. Po? Hajde dhondër reja jeme. Hajde, okej, hajde. Opa. Kjo shkon për të gjithë dhondorët që bëjnë reja. S'po kam sabër ma me prit Mezi prita me u bo dit Po knon gjishi hiq pa nal Sa i mirë dhondri ka dal Hajde, hajde ngutu vlla Na erdh dhondri me sabah Po thot gjishi gojën plot Kur s'u gzova si kur sot Mos qaj dhondër, mos ki dert Bab ke lone, bab ke gjet Si t'i bësh gjishit sajgi Do jesh dhondër birin gji Hajde dhondër reja jeme Kam me dash si gjalin teme Lumi unë që kom shumë bija Plot dhondër mu mu shtëpia Hajde dhondër reja jeme Kom me dash si gjalin teme Lumi unë që kom shumë bija Plot dhondër mu mu shtëpia I lumi ai gjysh që ka shumë Coca, i përshëndesim dhondorët e në noset Ai që ka shumë coca, ai ka të fitu xhenetin, me që ra fjala. Mendoj po. Po. E ne, Realisht. e ne dhondorët. I ka të fitu. I ka të fitu. I lumi ai dhondër që ai gjysh që ka pare. Ti ma e dhondorët. Si do qoftë, i erdhëm në fundit të epizodës së tretë. Faleminderit shumë që na ndoqët. Urime 7 mart si krejt mësimdhënësve pa dallim grup moshe dhe po ashtu urime 8 marsi të gjithë grave kudo që të ndodhen. Po ashtu urime në pimije, faleminderit shumë që na ndoqët, faleminderit, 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 qofshi të lumtur për gjithmonë me dhondor, pa dhondor, me nose, me bija, me kit çfarë i kini. Ene më e mirë një afër zemrës. Afër zemrës, që që i roshki. Natën e mirë dhe mirë u takofshim. Natën e mirë dhe mirë u pafshim. Ciao.